Pas 2 vjetësh me infektime, viktima dhe kufizime, koronavirusi duket se ka marrë një formë të re. Varianti i ri Omikron është duke u përhapur më shpejt se çdo variant tjetër, por rezulton të jetë më pak i ashpër. Flitet se pandemia shpejt mund të njihet si endemi, cilat janë gjasat. Shikues të nderuar, përshëndetje, rikthehemi me sezonin e ri të ekspozes, magazinës së përjavshme televizive të Radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tela. Kryeministri britanik Boris Johnson ka marrë vendim më 19 janar që maskat të mos jenë më të detyrueshme. Covid certifikatat që dëshmojnë vaksinimin e plot kundër koronavirusit ose testimin negativ nuk do të kërkohen më. Udhëzimet për të punuar nga shtëpi do të pushojnë po ashtu. Johnson ka thënë se kufizimet hiqen pasi shkencëtarët e qeverisë besojnë se infeksionet e shkaktuara nga varianti Omikron kanë arritur tashmë kulmin. Në ditën kur ka shpallur vendimin, Mbretëria e Bashkuar ka regjistruar mbi 108.000 raste të reja, por numri i viktimave është në rënje. We will trust the judgment of the British people and no longer criminalize anyone who chooses not to wear one. Edhe në Spanjë, kryeministri Pedro Sánchez ka thënë se numri i viktimave nga koronavirusi është në rënje dhe se qytetarët duhet të mësojnë të jetojnë me të ashtu siç jetojnë me shumë viruse të tjera. Në Portugali, presidenti Marcelo Rebelo de Sousa ka deklaruar qysh në fjalimin e vitit të ri se vendi i tij ka kaluar në fazën endemike. Në Francë, ministri i shëndetësisë Olivier Véran ka thënë se normat e larta të infeksionit në Francë dhe niveli i lartë i vaksinimit mund të nënkuptojnë se kjo do të jetë vala e fundit e pandemisë. Organizata botërore e shëndetësisë ka reaguar duke thënë se është shumë herët për të parashikuar se kur do të përfundojë pandemia. Omicron may be less severe, on average of course, but the narrative that it is mild disease is misleading, hurts the overall response and costs more lives. Varianti Omikroni i koronavirusit është identifikuar për herë të parë në Afrikë të Jugut në muajin nëntor, që atëherë është përhapur në qindra vende të botës, duke u bërë dominues në disa. OBSH-ja ka etiketuar si shqetësues dhe ka paralajmëruar se përhapet më shpejt. Kjo është konfirmuar edhe në terren. Për shembull, në Evropë, disa vende, përfshirë Gjermaninë, Francën, Çekinë, kanë raportuar javëve të fundit shifra rekorde të infektuarve, të papara në ndonjë fazë tjetër të pandemisë. Por në shumicën prej tyre, situata në spitale ka qenë më e qëndrueshme se gjatë valëve të mëparshme. Norma mesatare e vaksinimit në rajonin e Bashkimit Evropian aktualisht është 69%. Disa ekspertë të shëndetësisë besojnë se numri i lartë i të infektuarve që krijojnë imunitet natyror bashkë me numrin e të vaksinuarve do ta fusin pandeminë në një fazë të re, apo do ta shndrojnë atë në endemi. Kalimi një sëmundje infektive nga pandemia në endemi ndodh kur virusi gjendet rregullisht në një zonë të caktuar ose në mesin e njerëzve, por është më i menaxhueshëm për shkak të imunitetit më të madh të popullsisë. Ftohja e zakonshme dhe gripi janë shembuj të infeksioneve virale endemike me të cilat njerëzit përballen më së shpeshti. Bernard Cummins, specialisti i sëmundjeve infektive pranë Institutit Shëndetësor Mount Sinai në New York, thot për ekspozen se pandemia COVID-19 do të shndrohet në endemi, ndoshta dhe brenda disa muajve, dhe se do të prek vetëm grupe të caktuara njerëzish. Eventually, if everybody, if a lot of people will have some immunity, it means then SARS-CoV-2 will continue to infect the society, but not many will go to the hospital, not many will go on the ventilator. Some people who are either immunosuppressed or still not vaccinated or haven't been previously infected will affect them, right? Because they may actually go to the hospital. But in the big scheme of things, people, we are hoping that you don't have to be isolated for COVID because majority of people do not get sick and end up in the hospital anymore. Does that make sense? So, it may take 2 years. I don't know. I am trying to be optimistic that it will happen this coming fall, but it may be 2023 before we see that.
Jehon kësaj teorie i bëjnë edhe specialistë të tjerë. Njërin nga virologët kryesor belg, Peter Piot, ka thënë për mediat belge se pandemia është duke hyrë në një fazë të re falë normave të larta të vaksinimit dhe infeksionit natyror. Je crois que ce qui est clair, c'est qu'on entre dans une nouvelle phase. Tout d'abord parce que le virus est en train de changer, a changé tout le temps avec les variants qu'on connaît maintenant, l'Omikron qui est bien plus transmissible, contagieux, mais cause moins de maladies graves. Deuxièmement, grâce à la vaccination, les décès ont chuté, il y a moins de gens en soins intensifs. Et donc, ça, plus l'infection naturelle, on a une immunité plus collective. Et puis aussi, on a quand même beaucoup plus d'expérience comment réduire les risques. Është fakt që bota ka më shumë jetë se më parë për të luftuar pandeminë, nisur nga testet e shpejta deri te kapacitetet për të prodhuar vaksina në masë. Kompania farmaceutike Moderna madje ka thënë se është duke punuar në kombinimin e vaksinës së Covidit me atë të gripit sinor, në mënyrë që njerëzit të forcojnë imunitetin vazhdimisht pa pasur nevojë të shpohen shpesh. And our goal is to be able to have a single annual booster so that we don't have compliance issues where people don't want to get 2 to 3 shots a winter, but they get one dose where we get, a booster for corona and a booster for flu and RSV to make sure that people get their vaccines. Edhe pse numri i vaksinave të dhëna kundër koronavirusit po i afrohet 10 miliard, çit pa barazit mbeten. Sipas të dhënave të OBSH-s, mbi 85% e popullsisë së Afrikës nuk ka marrë asnjë dozë të vetme, ndërsa 36 shtete anëtare të OBSH-s nuk kanë arritur as 10% të mbulimit me vaksina. Çështja është problematike, ndonse në shkallë më të vogël edhe në disa vende të zhvilluara. Gjermania, për shembull, ka mbi 3 milion njerëz mbi moshën 60 vjeçare të pavaksinuar plotësisht. Nisur nga kjo, Dr. Betty Steinberg, virologe në Institutin për Kërkime Mjekësore Feinstein në SBA, thot për ekspozen se bota do të shohë variante të reja të koronavirusit. Likely that it's going to come in the next few weeks, but yes. I think we're going to continue to see variants until most of the world is either really immune or is vaccinated. And I think the answer is vaccines. Virologja Betty Steinberg nuk beson se pandemia është shumë afër shndrimit në endemi. We're not there yet with COVID, and I don't know how long it's going to take before we are there. Eventually, I think it will. I think eventually we will have a situation where we just live with this virus and a few people get really sick, but most people don't. E pyetur se çfarë ka ndodhur me pandemitë e koronaviruseve në të kaluarën, a janë shndruar të gjitha në endemi, Steinberg shpjegon. Other coronaviruses in the past have become endemic and they cause these colds that we talk about. There are 2 coronaviruses that have been a problem more recently, MERS and SARS, the first SARS, and we're not seeing big problems with them, but they're not endemic. But the other coronaviruses that do cause colds, that happened hundreds and thousands of years ago. Të pyetur nëse një gjë e ngjashme si me viruset MERS dhe SARS mund të ndodhe edhe me koronavirusin aktual, pra të zhduket, bashkëbiseduesit e mi thonë jo. Ky koronavirus është këtu për të qëndruar, marrë parasysh natyrën e deritashme që ka treguar. Ata theksojnë se dhe kur të vi koha e endemisë, koronavirusi do të vazhdojë të jetë fatal për disa. Në pjesë të ndryshme të botës ka disa sëmundje që konsiderohen endemike e që shkaktojnë vdekjen e qindra mijëra njerëzve në vit. Të tilla janë tuberkulozi, HIV/AIDS apo malaria. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, ripërcaktimi i koronavirusit së sëmundje endemike është ende larg. Kemi ende pasiguri të mëdha dhe një virus që po evoluon shpejt, ka thënë Catherine Smallwood, eksperte e sëmundjeve infektive pranë OBSH-s. Duke folur më 17 janar në Forumin Ekonomik Botëror, eksperti kryesor i sëmundjeve infektive në SBA, Anthony Fauci,
Ka thënë se COVID-19 nuk mund të konsiderohet endemik derisa nuk arrin në atë nivel që nuk i pengon aktivitetet e shoqërisë. OBSH-ja e ka shpallur pandeminë e këtij koronavirusi në mars të vitit 2020. Ka të ngjarë që pandemia të përfundoi kur ekspertët e OBSH-s të vlerësojnë se COVID-19 nuk kualifikohet më si emergjencë globale. Kriteret për këtë vendim megjithatë nuk janë të përcaktuara saktësisht. Ka gjasa që disa vende ta marrin edhe vetë këtë vendim, varësisht mënyrës se si qarkullon virusi brenda kufive të tyre. Shikues të nderuar, kështu kemi ardhur në fund të këtij edicioni të ekspozes. Ju vazhdoni të na përcjellni në faqen tonë në internet, në adresën evropailir.org, si dhe në rrjetet sociale, Facebook, Twitter, Instagram dhe YouTube. Bashkë takohemi të premten e ardhshme. Mirëmbëjtje.